të qeni vetën nga mendja dhe vëreni tek diçka që përfshin jetën më të lartë. Dhe asë mos u përqendroni shumë tek të meta tuaja, sepse edhe kjo ju bën egoist. Ju thoni vërtet, po, absolutisht ju bën. Po, kjo nuk shkon me mua dhe ajo nuk shkon me mua dhe kjo nuk shkon me mua. Edhe kjo ju pengon të përqendroheni tek ajo që Perëndia do që të bëni. Faleminderit që po na ndiqni sot në Shijoje jetën çdo ditë. Dhe ne vërtet duam që ju të shijoni çdo ditë të jetës, por më e rëndësishme është se Perëndia do që ju të shijoni çdo ditë të jetës. Dhe jam e sigurt se disa nga ju mendojnë, me problemet që kam kjo është e pamundur. Por unë do t'ju them sot një mënyrë që vërtet do t'ju ndihmoj të shijoni jetën tuaj. Unë dua t'ju flas sot për të jetuarit pa egoizëm. E kam titulluar të jetosh për tej vetvetes. E dini shumica jon, mendojnë se nëse do të marrim atë që duam, nëse do të marrim gjërat që ne dëshirojmë, atëherë do të jemi të lumtur. Por e vërteta është se gjërat nuk mund t'ju mbajnë të lumtur. Mund të keni një gëzim momental kur i merrni, por pastaj gjërat e reja bëhen të vjetra dhe ju duhet të keni një gjë tjetër të re që t'ju bëjë përsëri të lumtur. Por unë kam zbuluar në fjalën e Perëndisë dhe nga eksperjenca ime, dhe eksperjenca është e rëndësishme sepse Bibla thot se ne mësojmë nga fjala e Perëndisë dhe nga përvojat jetësore. Dhe ju e dini se kur unë lexoj diçka në Bibël që është premtim dhe pastaj e përjetoj vetë atë, kjo e bën dyfish të efektshëm. Dhe kështu, Bibla na mëson se një nga mënyrat për të qenë vërtet të lumtur, dhe e kam zbuluar këtë nga fjala dhe nga përvoja, është ta heqim mendjen nga vetja jonë dhe të bëjmë sa më shumë të mundemi për njerëzit e tjerë. Te Galatasve 6 thuhet, le të bëjmë të mirën të gjithve, por në radhë të parë atyre që janë në familjen e besimit. Kështu, po ta studiojmë këtë, do të thotë ta kemi mendjen plot me mënyra se si mund të bëhemi bekim për të tjerët, por me qëllim që ta bëjmë këtë, duhet t'i kërkojmë Perëndisë të na ndihmojë ta heqim veten nga mendja. Kështu, le të shohim se çfarë thot Bibla për këtë. Fjala e Perëndisë na thotë se ka një jetë më të lartë dhe një jetë më të ulët. Dhe jeta më e ulët është ajo që jetohet sipas standardeve të botës. Jeta më e lartë është ajo që jetohet sipas standardeve të Perëndisë. Po ta mendoni këtë, bota do të thoshte: me çdo gjë që dëshiron për veten tënde, ti e meriton atë, bëje veten të lumtur dhe jeta do të jetë mirë. Por faktikisht kjo është jeta më e ulët. Perëndia thotë: hiqe veten tënde nga mendja. Kërko atë që do dhe ke nevojë, dhe pastaj hidhe me rakun tënd tek unë dhe beso se unë do të bëj atë që e di se është e drejtë për ty. Dhe shpenzoni kohë dhe para dhe burime dhe përpjekje duke qenë një bekim për njerëzit e tjerë dhe kështu po jetoni jetën më të lartë dhe do të keni një gëzim që nuk mund ta ndjeni nëse jetoni jetën më të ulët. Marku 8:34-35 thotë: pastaj e thiri pran vetes, turmën me dishepujt e vet, dhe ju tha, kushdo që don të vi pas meje, nuk do t'ju pëlqej pjesa tjetër, por mos e fikni televizorin, dua ta dëgjoni. Kushdo që don të vi pas meje, të mohoj vet veten, haroj, shpërfill, ti heq syt nga vetvetja dhe nga gjithë interesat e ti personale. Kjo nuk duket si diçka e mirë. Jo shumë njerëz mund të duar trokasin e të thonë amen për këtë shkrim. Të marë kryqin e vetë dhe të më ndjek. Kështu kryqi që ne duhet të mbajmë nuk është varfëria dhe sëmundje dhe probleme dhe fatkeqësit dhe mjerimi. Sa herë kemi dëgjuar njerëzit të thonë, e po ky është kryqi im që duhet ta mbaj në jetë. Por kryqi nuk është ky. Kryqi që Jezusi na thotë që të mbajmë është jetuarit pa egoizëm. Dhe po, bëni gjëra për veten tuaj, kujdesuni për veten tuaj, por mos e humbisni ekuilibrin dhe të bëheni ju numri një në jetën tuaj. Bëjeni njerëzit e tjerë prioritet.
dhe jetoni për t'i ndihmuar. Tani nuk po them që njerëzit ju shkelin me këmbë. Nuk po flas për këtë. Por kur ndihmoni të tjerët për shkak të dashurisë për Perëndin, atëherë ju kënaqni Perëndin. Dhe mund t'ju them se sikur të gjithë të bënim këtë. Botë zoti bënte ai shumë përshtypje se çfarë do të thotë Jeshi Krishter. Saqë në kish nuk do të kishte vend për të gjithë njerëzit. Problemi është se ne u predikojmë njerëzve dhe pastaj ata na shohin të bëjmë të kundërtën. Por një gjë që s'mund ta shpërfillim është dashuria e vërtetë. E dini ne bëjmë shumë vepra misioni dhe unë besoj fuqishëm se shumë njerëz janë të lënduar aq shumë sa që ata nuk i dëgjojnë ato që u predikoni. Por nëse ju tregoni dashurinë e Perëndis, ata do ta dëgjojnë atë që thoni ju. Kështu ne ushqejmë njerëz dhe sigurojmë ujë të pastër në fshatra për njerëzit në vendet e botës së tretë. Dhe ne ndihmojmë në çlirimin e grave që janë trafikuar në industrinë e seksit. Ndihmojmë gratë që janë abuzuar, ne ndihmojmë jetimët, ne ndërtojmë shkolla për arsimimin e fëmijëve që nuk kanë shkolla ku të mësojnë. Ne bëjmë gjithçka që mundemi, ne kemi shërbesa në burgje, në azile pleq, çdo gjë që mundemi, sepse Jezusi tha mos i harroni ata njerëz. Dhe ai tha, isha i uritur dhe më ushqyet, ata i than, kur ishe i uritur e të ushqyem, dhe ai tha, nëse ua keni bërë këto vëllezërve të mi, mi keni bërë mua. Kur do të angulisim në mendjen tonë, se Perëndia nuk është thjesht në jetën tonë, ai nuk e dërgoi Jezusin thjesht që ne të merrnim çdo gjë që donim, por edhe që ne të mund të bëheshim bekim për të tjerët, dhe po ju them, nëse bëni çdo gjë që mundeni për dikë tjetër, bekimet e Perëndis do t'ju ndjekin pas dhe do t'ju mbulojnë, do t'jeni të bekuar dhe nevoja do t'ju plotësohen, por ju nuk do t'kaloni kohë duke u përpjekur të bëni gjëra për veten. Ju kujdesuni për punën e Perëndis, ai do të kujdeset për punën tuaja. Sepse ai që do të doj ta shpëtoj jetën e vet më të lartë frymërore, do ta humbas jetën më të ulët. Por ai që do ta humbas jetën e vet për hirin tim dhe të Ungjillit, do ta gjej jetën e tij frymërore më të lartë. Thelbi është se ju s'mund të keni jetë lartë dhe jetë ulët. Nëse do të keni jetë lartë, duhet të ishni dorë nga e ulta, dhe nëse nuk ishni dorë nga jeta e ulët, do të humbisni jetën e lartë. Pali tha, unë jam i vendosur, qëllimi im i vendosur është ta njohë atë dhe fuqinë e ringjalljes së tij. Pali donte të jetonte jetën më të lartë dhe ai tha, për ta bërë këtë gjë, do të më duhet të jem i vendosur. Tani, unë dua të më dëgjoni, ne kemi shumë probleme në botë, kemi probleme të çdo lloji në botën e sotme. Dhe po them probleme të mëdha. Kudo ku hedhim syt, njerëzit flasin për probleme. Lajmet janë të mbushura me probleme. Ndonjëherë unë dekurajohem aq shumë sa që më duhet të largoj syt dhe qëllimi është të gjej diçka të mirë që ta shoh. Por tek 2 Timoteu 3, 1-5, është pak i gjatë, por mund t'i dëgjoni 5 vargje. Dhe dije këtë, në ditët e fundit do të vinë kohë të vështira. Sepse njerëzit do të jenë egoist dhe prandaj po e predikoj këtë mesazh, sepse ne nuk duam të jemi njerëz egoist, duhet ta duam veten tonë në mënyrë të ekuilibruar sepse Perëndia na do. Sepse nëse nuk e duam veten, sigurisht që nuk do të jemi të aftë të duam njerëzit e tjerë. Por unë nuk po them të biem në dashuri me veten tonë në një mënyrë egoiste dhe egocentriste. Unë po them të duam atë që Perëndia na ka krijuar të jemi. Sepse njerëzit do të jenë egoist, lakmues parash, mburavec, krenar, blasfemues, të pabindur ndaj prindërve, mosmirnjohës, të paudh, të padhëmshur, të papajtueshëm, shpifës dhe të papërmbajtur, mizor, që se duan të mirën, tradhëtar, kokëshkret, fodull, dëfrimdashës më fort se perëndidashës. Pothuajse mbarova, të perëndishëm në dukje, por mohues të fuqisë së saj. Dhe pastaj ai thot, edhe nga këta largohu. Po marr disa momente t'ju them se sa i rëndësishëm është fakti se me kë kaloni kohë. Sidomos njerëzit me të cilët kaloni më shumë nga koha e juaj,
Nuk duam të shpërfillim më katarë dhe nuk duam të silemi si kur jemi më të mirë dhe duhet të kalojmë kohë me ta sepse dhe Jezus i kaloi kohë me më katarët. Por unë gjithmonë them kaloni kohë me njerëz të tillë për aq kohë sa ju ndikoni tek ata dhe jo ata tek ju. Por duhet të jeni shumë të kujdesshëm se me kë kaloni shumë kohë, sepse ju vërtet bëheni si ata njerëz që keni rreth jush rregullisht. Nëse do të më dëgjoni mua çdo ditë në televizor, pas ca kohë do të filloni të flisni gjëra siç i them unë. E njëjta gjë me mua, nëse unë dëgjoj dikë gjatë gjithë kohës, do të filloj të marr disa nga zakonet e tij. Kështu ju duhet të zgjidhni se këmbani rreth vetes me kujdes. Keni kujdes për rastet kur të rriqeni në situata të këqija dhe rezistojuni atyre. Qëndroni larg tyre. Tani po ju tregoj një histori për një djalë të ri që i shkonin gjërat mirë. Por ai nuk e kuptonte sa mirë i shkonin. Dhe donte që babai i tij t'i jepte trashëgiminë e tij, edhe pse ishte ende një djalë i ri. Dhe ajo gjë që ju nuk mund ta kuptoni për kulturën ku ai jetonte në atë kohë, është se ishte shumë fyese ti thoshe babait më jep trashëgiminë time, sepse në thelb ai po thoshte, do të doja të kishe vdekur që të merri aparat. Është interesante për mua që babai i dha atë që ai donte. Dhe e dini ndonjëherë, Perëndia na jep atë që duam, sepse është e vetmja mënyrë që të na provoj, se në fund të fundit nuk është ajo që duam. E dini se disa nga gjërat që ju po mendoni pikërisht tani se i doni, mund të jenë gjërat më të këqija për ju. Duhet të keni kujdes se sa shumë përpiqeni të merrni atë që doni, dhe sigurohuni të lini Perëndin të ju jap atë që ai do që ju të keni. Dhe ja historia. Më i riu i tyre i tha babait, janë dy vëllezër në këtë histori. Atë më jep pjesën e pasurisë që më takon. Tani, unë kam vizatuar një rreth fjalës më jep, sepse këto dy fjalë janë ato që pothuajse ja shkatruan jetën. Dhe a e dini se plot me këtë fjalë është bota e sotme, njerëzit thonë më jep, më jep, më jep, më jep, më jep. Ata nuk po kërkojnë mënyra se si mund të japin apo si të jenë bekim, ata po kërkojnë se çfarë mund të bëjnë të tjerët për ta. Dhe jati u andau me styre pasurin, mbas pak ditësh biri më i ri, mblodhi çdo gjë, shkoi në një vend të largët dhe atje e prishi gjithë pasurinë duke bërë një jetë të shturur. Dëgjoni, ai nuk ishte aq i rritur apo aq i pjekur sa të dinte si të merrej siç duhej me ato lloj bekimesh. Dhe ndonjëherë ne mund të mos e kuptojmë sepse Perëndia po na jep më shumë nga kjo e nga ajo, por e vërteta është se Perëndia do të na jap atë që e di se mund të menaxhojmë. Nëse po e dëshpëroni veten tuaj duke dëshiruar gjëra që nuk i keni, përse të mos qetësoheni e të thoni Zot dua vullnetin tënd? Mos më jep atë që po të kërkoj, sepse nuk është ajo që ti do që unë të kem. Tani dëgjoni këtë. E prishi gjithë pasurinë duke bërë një jetë të shturur. Por si shpenzoj të gjitha në atë vend, ra një zi e madhe buke dhe ai filloi të jetë në hall. Atër shkoi e ju ngjit pas një banorit atij vendi, që e çoi në arat e tij që të ruaj derrat. Por skaloi shumë kohë dhe ato gjëra që ai pohante ishin gjërat që derrat pohanin. Tani ja ku është ky djalë i ri, që jetonte në shtëpi me një baba të pasur që e donte atë dhe kishte një jetë mirë, por nuk ishte i kënaqur. Ndoshta ju po shihni sot dhe keni lejuar veten tuaj të jetë pa kënaqur, por po të mendoni vërtet për këtë e të shihni përreth, ju keni një jetë të bukur. A e dini se po të keni një çatim mbi kokë dhe ushqim për të ngrënë? Jeni më të bekuar se ndoshta 2/3 e njerëzve në botë. Është gjë e keqe kur ne harrojmë bekimet tona dhe fillojmë të shohim ato që nuk i kemi. Kështu ai e gjen veten duke ngrënë me derrat. Dhe më pëlqen mënyra se si Bibla e thot dhe ai erdhi në vete. Dhe e dini, shumë nga ne duhet i hapin mirë syt. A keni nevojë të hapni syt në jetën tuaj? A keni nevojë të vini në vete? A keni nevojë të zgjoheni sot? A jeni larguar nga Perëndia dhe ky është një alarm zgjimi për ju? E dini, ne duhet të qëndrojmë të fortë çdo ditë, ta mbajmë besimin të trazuar dhe po them, të mbahemi tek Perëndia me çdo gjë që kemi.
Mos lejoni që bota ta largoj atë nga ju. Ai erdhi në vete dhe e kuptoi ja ku jam duke ngrënë me derrat. Dhe ai tha e di çfarë do të bëj. Do të shkoj në shtëpi e do t'i them babait atë unë nuk jam i denjë të vi në shtëpinë tënde. Por a do të më pranosh të vi? Ai tha do të qojem e do të shkoj tek imate, do t'i them atë më katova kundër qellit dhe para teje. Tani Perëndia është i mirë. Dhe ai është mjeshtri i mundësive të dyta, mundësive të treta dhe të katërta. Nuk e di në shpjegjeni ju tani, por unë besoj se po u flas njerëzve sot, shumë njerëzve që u nevojitet një mundësi e dytë. Dhe një mundësi e tretë, dhe ndoshta djalli ju ka bindur se Perëndia nuk ju pranon më, por ai është gënjeshtar. Pyes vete nëse ky djalë në udhëtimin e tij drejt shtëpisë mendoi, nuk e di nëse ima do të më pranoj. Kështu ai u ngrit dhe shkoi tek ati i tij. Dhe faktikisht në Bibël thuhet se babai vrapoi drejt tij. Dhe burrat e vjetër në atë kohë nuk vraponin. Baba ishte shumë i lumtur që e pa djalin. Ai urdhëroi të bëhej një fest, që ata të thenin viçin më të mirë dhe të sillnin veshje feste për të dhe të sillnin një unazë të veçantë. Ai tashmë ishte penduar dhe kështu ajo që interesonte babait ishte ta restauronte djalin e ri. Dhe e dini çfarë, nëse ju keni rënë në mëkat dhe jeni penduar, Perëndia dëshiron t'ju restauroj dhe dëshiron t'a bëj këtë tani. Ai s'do të jetë i zemëruar me ju dhe s'do t'ju ndëshkoj e t'ju kujtoj çdo 5 minuta se sa keq e keni jetuar jetën tuaj. Kështu, nëse e gjeni veten në një stall derrash, ta themi kështu, mund të pendoheni dhe të ktheheni tek ati juaj dhe të thoni atë ka mëkatuar dhe dua të kthehem në shtëpi. Ka edhe një tjetër djalë të rinë në Bibël që shkoi te Jezusi dhe i tha: "Çfarë dëshiron të bëj unë? Çfarë duhet të bëj që të jem i drejtë me ty të bëj atë që ti do të bëj?" Dhe Jezusi i tha: "Zbato urdhërimet e mia." Dhe djaloshi i ri mbushur me veten e tij tha: "O e kam bërë këtë, e kam bërë këtë." Dhe Jezusi i tha: "Ka diçka tjetër që të mungon?" Ka diçka që ne duhet ta kuptojmë për veten, që është se pavarësisht çfarë mendojmë se kemi bërë, ka gjithmonë diçka që na mungon. Dhe ky është vërtet lajmi i mirë, sepse do të thotë se pavarësisht se sa shumë gjëra të mira mendojmë se kemi bërë, nuk ka sasi të mirash që ne mund të bëjmë, që të na bëjnë të drejtë para Perëndis. Prandaj kemi nevojë gjithmonë për Jezusin, ka gjithmonë një gjë që na mungon. Dhe Jezusi dëshiron të hyjë dhe ta kompensojë atë. Dhe kështu Jezusi tha djalit të ri, sepse ky djali ishte i pasur. Ai tha shit gjithçka që ke dhe jepua të varfërve. Dhe Bibla thot se djali i ri u largua shumë i trishtuar sepse ishte i pasur. Tani po ju them se ka një mesazh më të thellë në këtë histori se sa ai që mund të nxirrni. Çfarë mendoni se do të ndodhte nëse djali i ri do të kishte shitur gjithçka e do t'ua jepte të varfërve? Po ju them se sikur ta kishte bërë këtë, do të kishte përfunduar me shumë më shumë nga sa kishte patur në fillim. Perëndia gjithmonë do të na bekoj, por ai kur nuk do që parat tona apo pronat tona të na pengojnë ti bindemi atij. E dini se çdo gjë që keni përket Perëndis dhe nuk do të kishit asgjë nëse ai s'do t'ju kishte dhënë diçka që në fillim. Bëni kujdes që të mos lejoni që parat apo pronat tuaja t'ju bëjnë egoist dhe egocentrist. Çdo gjë që merrni, sigurohuni ta ndani me të tjerët. Një mënyrë tjetër për të mos qenë egoist është duke mos qenë njerëz që ofendohen lehtë. A jeni një person i ndjeshëm që i lëndohen ndjenja sapo i ndodh diçka? Mirë, Bibla thotë se dashuria është e durueshme. Marku 4:14 thotë mbjellësi mbjell fjalën. Dhe duke filluar nga këtu, Vargu 15, ata gjatë rrugës janë ata në të cilët mbillet fjala, por pasi e kanë dëgjuar atë, vjen me njerë Satanaj dhe u aheq fjalën e mbjell në zemrat e tyre. Po ashtu, ata që e marrin farën mbi një gurishte janë ata që kur e kanë dëgjuar fjalën e pranojnë me njerë me gëzim. Na thuhet këtu, ndërsa e lexoni historinë, se disa prej tyre u skandalizuan, disa prej tyre
u gënyen nga mashtrimet e parave dhe të pasurive. Djalli do të bëj gjithçka që të pengoj që fjalat e hedhërojnë në zemrën tuaj. E dini ju mund të shkoni në kishe të dëgjoni mesazhe nga pastori juaj. Dhe ndoshta e shihni atë të dalë nga parkimi dhe shihni se ka një makinë më të mirë se ju dhe papritur skandalizoheni. Dhe e gjykoni atë duke thënë, e po e di, ai nuk duhet të ketë një makinë të tillë. E dini çfarë, ju sjeni kur xhelos për dikë, nëse keni atë që ai ka. Ju bëheni xhelos vetëm për njerëzit që kanë më shumë nga sa keni ju. Ja cili është morali i historisë. Mund t'ju kishte pëlqyer ky mesazh në atë kohë dhe mund të kishte qenë një fjalë mrekullueshme që ju duhej, por nëse ofendoheni para se të arrini në shtëpi, armiku mund ta vjedh fjalën prej jush. Bëni kujdes të mos e lejoni ofendimin të shkatroj marrëdhënien tuaj me Perëndin. Mateu 24 flet për shenjat e fundit të kohërave. Dhe në vargun 10 thot atëherë shumë do të skandalizohen. Mirë, e dini ka shumë njerëz të zemëruar sot dhe nuk duhet shumë për t'i zemëruar njerëzit. Dhe një nga arsyet është nga që njerëzit janë shumë egoist dhe egocentrist, dhe nëse nuk u jepni atyre atë që duan, ata zemrohen. Por dashuria nuk skandalizohet lehtë. Një gjë tjetër për të cilën duhet të bëjmë kujdes është të mos mendojmë për veten tonë me tepri. Përpiquni ta ishni veten tuaj nga mendja për pak kohë dhe kërkojini Perëndisë se çfarë mund të bëni për dikë tjetër. Romakëve 12:1-3 thot, o vëllezër, po ju bëj thirrje nëpërmjet dëmshurisë së Perëndisë, ta paraqisni trupin tuaj si flitë gjallë, të shenjtëruar të pëlqyer te Perëndia, që është shërbesa juaj e mençur. Dhe mos u konformoni me këtë botë, por transformoni me antëri për të rritjes së mendjes suaj. Tani dëgjoni këtë, vargu 3, sepse për hirin që më është dhënë, unë i them secilit prej jush të mos e vlerësoj veten më shumë se sa duhet ta çmoj. Ose ndoshta mund të kishte thënë të mos mendoni për veten më shpesh nga sa duhet të mendoni. Por a duke mirë, çfarë mendojnë njerëzit për mua, që thonë njerëzit për mua? A jam unë i rëndësishëm? Hiqeni veten nga mendja dhe vërini tek diçka që përfshin jetën më të lartë. Dhe asë mos u përqëndroni shumë tek të meta tuaja, sepse edhe kjo ju bën egoist. Ju thoni vërtet? Po, absolutisht ju bën. O, kjo nuk shkon me mua, dhe ajo nuk shkon me mua, dhe kjo nuk shkon me mua. Edhe kjo ju pengon të përqëndroheni tek ajo që Perëndia do që të bëni. Mos u përqëndroni tek ajo që ju nevojite dhe tek ajo që doni, por përqëndroni më shumë tek ajo që mund të bëni për njerëzit e tjerë. Unë e bëra zakon që ta bëja këtë pjesë të lutjesime çdo mëngjes, Perëndi çfarë mund të bëj për ty sot. Nuk e di sa nga ju kanë fëmijë të rritur, unë kam 4 fëmijë të rritur. Dhe dini, në kohën kur keni fëmijë tek të 40-at apo 50-at apo në çfarë do moshe që i keni, ndiheni të lodhur duke bërë gjithçka për ta dhe doni që edhe ata të bëjnë diçka për ju. Dhe më pëlqen tani kur një nga fëmijët e mi të rritur thotë, më thuaj nëse ke nevojë për diçka. Apo a ka diçka që mund ta bëj për ty me që jam këtu? E dini, çdo prind do që fëmijët e tij të arrijnë në një pikë kthese, kur ata nuk thonë më, mama më duhet kjo, mama a mund të bësh këtë, baba a mund të bësh këtë, më jep. Ata dëshirojnë të dëgjojnë, ç'mund të bëj për ty mama, ç'mund të bëj për ty baba. Mirë, dhe Perëndia është kështu. Ai nuk do që ne gjithmonë të shkojmë tek ai me dorën zgjatur. Ai dëshiron që ne ta pyesim çfarë mund të bëj për ty, si mund të të shërbej ty, si mund të jem një bekim për ty, dhe shumë herë Perëndia do t'ju drejtojë tek një person që është në nevojë. Sepse Jezusi tha, nëse e keni bërë për një nga vëllezrit e mi të vegjël, ma keni bërë mua. Dhe nëse nuk e keni bërë për ta, nuk e keni bërë as për mua. Së fundi dua t'ju them, mos u shqetësoni më se çfarë mendojnë njerëzit e tjerë për ju. O Perëndia im, ne thjesht tronditemi se çfarë do të mendojnë ata. A u pëlqen veshja ime? A u pëlqen floku im? A mendojnë se jam e zgjuar? E dini, të gjithë këta njerëz që ju shqetësojnë se çfarë janë duke menduar për ju, ndoshta nuk janë duke menduar fare për ju. Kështu harrojeni këtë gjë dhe mbajeni mendjen tek Perëndia dhe tek ajo që mund të bëni për të dhe se si mund të jeni një bekim për njerëzit e tjerë. Tani ju e dini se ky është një mesazh i shkurtër 25 minutësh për një jetë jo egoiste dhe jo egocentriste, por është një nga mesazhet më të rëndësishme që ju mund të dëgjoni.
sepse Jezusi erdhi që ju të mos jetoni më me dhe për veten tuaj, por me dhe për atë që vdiq për ne.